Përshëndetje gjithve, jemi në Ekozon, këtu në Vision Plus. Në emisionin e sotëm do të flasim për turizmin, konkretisht për turizmin patriotik, atë që na ka dominuar për vite me radhë. Shqiptarët nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malizi janë vizitorët më të mëdhenj që frekuentojnë zonat tona bregdetare, por a do të vazhdojnë ata të kenë të njëjtin trend edhe gjatë vitit 2024? Bizneset nga Kosova thonë se si pasojë liberalizimit të vizave, një pjesë e kosovarëve, pra e shtetasve nga Kosova, pritet të eksplorojnë zonat të tjera dhe shtetet të tjera europiane për pushime, ndërkohë që bizneset vendase thonë se kjo mungesë e kosovarëve pritet të ndihet pak ose as pak në treg për shkak të fluksit të lartë të shtetasve nga Europa që po vijnë dhe po kalojnë pushimet në vendin tonë nga Polonia, Çekia, Ukraina, Spanja, Italia e të tjerë. Por a është 2024 fillimi i fundit të turizmit patriotik në Shqipëri? Për një panoramë të sezonit turistik të këtij viti do të flasim në emisionin e sotëm, ndaj na ndiqni. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të flasim me operatorët turistik nga Kosova, por përpara se të analizojmë në studio le të shohim disa tregues të vitit 2023. Në vitin që lan pas erdhën në Shqipëri 10 milion turist, nga të cilët 4.4 milion ishin vizitorë nga Kosova. Kjo shifër rezultoi 67% më e lartë krahasuar me vitin 2022, ndërkohë që vizitorët nga Kosova mbajnë 43% të totalit të turistëve të huaj pra për vitin 2023. Nëse do të referohemi të dhënave për muajt e parë të vitit 2024, statistika tregojnë se në 3 muajt e parë të këtij viti, numri i vizitorëve nga Kosova arriti në 595.000, duke psuar një rritje me 37% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë në vend të dytë për sa i përket numrit të lartë të vizitorëve e mban Italia me 190.000 vizitorë vetëm në 3 muajt e parë të vitit, apo me një rritje 74% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritje të ndjeshme ka kapsuar edhe vizitorët nga Anglia me 91% rritje në raport me të njëjtën periudhë pra të vitit 2023, pasuar nga Malizi dhe Greqia që përkatësisht kanë regjistruar rreth 133.000 vizitorë vetëm në këto 3 muaj të parë të vitit. Por cilat janë pritshmëritë për kosovarët, për vizitorët nga Kosova, të cilët nga janari këtij viti janë liberalizuar vizat, a do të vazhdojnë ata të jenë besnik të pushimeve në Shqipëri, apo do të eksplorojnë dhe do të zgjedhin vendet të tjera apo destinacionet të tjera europiane? Kam tani në një lidhje Skype zotin Rushdi Kurtishaj, që është dhe kreu i shoqatës turistike të Kosovës. Zoti Kurtishaj, përshëndetje, faleminderit që jeni në këtë lidhje në Ekozon. Përshëndetje për ju dhe gjithë të rishikuesit tuaj, faleminderit për ftesën. Zoti Kurtishaj, çfarë mund të themi në këto muaj të parë të vitit 2024? Çfarë tendence vërehet? A kemi ndonjë tkurje të numrit të kosovarëve që vinë drejt Shqipërisë për të pushuar? Si që një liberalizimi vizat, përveç se ka qenë një mirë se orë dhe përshkutarë të Kosovës, dhe Kosovë ka qenë një loj geto, themi, për vitet e tëra, për dekada, dhe nga një janari 2024, sigurisht që ka pas një të kurje, deri në muajnë prill dikun, tëmë të drejten bi 65 apo 70% e numrit të vizitorve apo të turizve shqiptarëve të Kosovës e kanë menjanuar Shqipërinë duke parë vendet alternative, pra qoftë Greqia, qoftë Kroacia, qoftë Bulgaria dhe vendet tjera të rajonit dhe zonës Schengen, ku ata për këtë periudhë kohore, për 3-4 muaj arritën të vizitojnë këto vende, dhe tashmë unë nuk dua të flas më për të kurje, për kundrazi. Vitin e kaluar në unë pashë statistikat nga ju, unë në mars apo në prill vitit kaluar jam deklaruar që gjatë vitit 2023 do të ketë mbi 3 milion pushues nga Kosova, dhe ajo shifër ka arrit vitin e kaluar dikon rreth 4 pushues nga Kosova. 4.4. Edhe për këtë vit mendoj që tashmë jemi në fluksin turistik, në sezon e lartë turistik, që ka filluar edhe falë edhe motit e mirë që po mbretron, dhe ne gjatë muajt maj dhe gjatë muajt, sidomos gjatë muajt qershor, kemi një boom turistik në gjitha, dhe të gjitha vende turistike, duke përfshirë brigjet e bukurat e Durrësit, veriun e Shqiptarisë, Shëngjini, Velipoja, por gjithsesi edhe jugun që përfshin nga Vlora deri në Sarandë dhe Ksamet. Them të drejtën, festivali
i Unionit në Schengen, ku mbledhën mbi 20.000 të rinj nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut dhe nga gjithë Evropa, i dhan një hun tjetër zhvillimit të turizmit në Shqipëri dhe kjo krejt fal infrastrukturës së mirë në Schengen, kushtet e mira pastërtisë së plazhit, ndërtimit të komplekset të reja turistike, pra falë bashkëpunimit të ngushtë të pushtetit lokal dhe qendror themi të zonës së Lezhës bashkë me qeverinë atje me bizneset për të avancuar tutje në aspektin e zhërimit të plazheve, zhërimit të kapaciteteve akomoduese, por mbi gjitha tashmë në Shqipëri nuk po bëhet më turizëm patriotik, po përbëhet biznes. Pra, qytetarët e Kosovës në Shqipëri tashmë vinë jo vetëm për turizëm patriotik, por për shkak të kushteve të mira të akomodimit, për shkak të shërbimeve të mira, për shkak të ushqimit dhe për shkak të komunikimit. Zoti Kurtishaj, në fakt ju çfarë pritshmërisht keni deri në fund të vitit? A mund të themi se 2024 mund të jetë fillimi i fundit të turizmit patriotik? Po, unë mendoj që dhe viti 2023 ka qenë një fund i turizmit patriotik, një e patëm turizmin patriotik për ndoshta një dekadë, mandej nga 2018-2019 a filluan shërbimet të mirëfilta turistike falë ngritjes e kapacitetet në sektorin privat, njësive akomoduse, resorte turistike atje, bashkëpunimit, ngritjes e partneritetit publiko-privat, ndërimit e imazhit turistik nga ana e qeverisë shqiptare për turizmin shqiptarës dhe ne tashmë jemi në fazën kur në Shqipëri nuk botohet për një turizëm, jo vetëm për turizëm patriotik, por botohet për shkak të atë që thash më herët, kushtet e mira, çmimeve ekonomike, plazheve të bukura, pastërtisë që bëjnë pushusin të ndihet jashtë zakonisht mirë. Mos harrojmë që komunikimi është një qelësi i suksesit sa i përket pushimeve dhe nuk ka më mirë se sa çdo pushues në qënë nga mosha 4-5 veqare, dhe në mosha 7 veqare, ne vlasim gjithë dronë Shqipe, kemi të njëtin tradit, kemi ushqimin njëtë, dëgjoj muzikë Shqipe, dhe unë mendoj që Shqipëria të tjetë top destinacion turistik edhe për vitin 2024, dhe në vazhdimësi e kam thëmë, punojme me krenarit madhe që turizmi shqiptar të jetë në top prioritetet e shqiptarit shqiptarit Kosovës, qdo shqiptarit Kosovës, përshka këtyre që i se ka më lartë. Zoti Kurtishaj, si që përmëndëm edhe në shifrat e regjistruara në 3 muajt e partë të vitit që kosovarët vazhdojnë të mbajnë një nivel të lartë turistësh apo një numër të lartë vizitorësh që në Shqipëri, por edhe nga jo që ju thatë që Shqipëria do vazhdojnë të mbetet një nga top destinacionet për pushime. Por, a mund të na thoni konkretisht kush tipologji turistësh do të eksplorojnë dhe do të alën Shqipërinë, po themi, për të parë vendet të tjera dhe kush do të mbetet, kush tipologji turistësh nga Kosova do të mbetet ndoshta besnik të Shqipërisë për të ardhur për pushime? Shqiptarët mendojnë që diaspora jonë, e cila është një numër të koncentrueshëm jashtë, ajo do të prapë do të vazhdojë të besojë turizmin shqiptar, falë ngritjes së kapaciteteve të resorteve turistike dhe shërbimeve në Shqipëri. Pra, ndoshta një pjesë e rinisë kanë eksploruar këto vende tjera që tash deri në muajin maj, por mos të harrojmë që çmimet e ofertave qoftë Greqi, qoftë Kroaci, Bullgari, Turqi dhe çdo vend tjetër janë shumë më të larta për 20 deri 30% se sa Shqipëria. Pra, do të jetë një numër i konsiderueshëm apo i vogël, të themi, që do ta lënë Shqipërinë, ndërkësh pjesa e konsiderueshme e shqiptarëve të Kosovës do ta ketë Shqipërinë destinacion kryesor dhe atë duke filluar nga Veriu. Për momentin Shëngjini është një top destinacion turistik, ndoshta për shkak të ofertës më të përshtatshme apo mos themi në gjuhën popullore më të lirë, por për momentin Shëngjini ka ofertën më të mirë ekonomike për shkak të ngritjes e kapaciteteve atje, plazheve të pastra, ujit të mirë dhe sigurisht edhe themi edhe tashmë Shëngjini bashkë me Lezhën ka një kulinari jashtëzakonisht të pasur ku qytetarët e Kosovës këtu janë me tradita dhe me ushqim të njëjtë. Pjesa tjetër do të jetë Velipoja, Durrësi do të jetë korrikun dhe gushtin më pak i frekuentuar për shkak se ne patëm theminit kurje mundja nga shkurt mars deri në prill dhe hotelet në Durrës themi u tremben thojza që shqiptarët e Kosovës do të lënë
Shqipërinë këtë vit nuk do ta kenë destinacion turistik dhe dhanë të gjitha dhomat të gjitha. Shumicën dërmuese të dhomave dhanë në garanci për agjencitë e huaja dhe shumë pak hotele tashmë kanë kapacitete të lira për periudhën korrik dhe gusht. Mendoj se qershori ka qenë jashtëzakonisht i frekuentuar për shqiptarët e Kosovës dhe Durrës, do të jetë shtatori dhe tetori. Ndërkaq pjesa më e madhe e pushuesve të kalojë Shëngjen, Velipoj, sigurisht edhe pjesën e jugut, Vlora tashmë po bëhet një destinacion turistik, po investime të mëdha atje, kemi edhe ngritje të kapacitetit të reja akomoduese. Zoti Kurtisha e pa. Opja e tunelit të Llogaras do të jetë një bum turistik pjesën e jugut atje. 33-a do të shkojnë drejt Jalës, drejt Dërmiut, do të kemi prap 33-a të Kosovës me mui korrik, do nuk besoj që nuk do të jetë, do të thotë mendoj që numri prej 4.4 milion sa ka qenë i vizitorëve gjatë vitit 2023, këtë shifër do ta kemi edhe këtë vit në Shqipëri prej shqiptarëve të Kosovës. Zoti Kurtishaj, a mund na thoni kush është ai destinacion europian që po dominon në zgjedhjet e kosovarëve në këtë vit të parë të liberalizimit të vizave? Më i frekuentuar. Këta mujt e parë ishte Greqia, ishte Selaniku, si një tradit do shtë nga e kaluar, si një nostalgji, kur të parë tonë kanë utuar dhe Selanikut kanë kaluar pushime aty, por mos harojmë që Greqia bashkë me vende tjera kanë hotelet jashtëzakonisht të vjetra dhe kanë çmime jashtëzakonisht të shtrejta. Ankidiku nuk e konkuron dot Shqipërinë për shkak të objekteve komplet të reja në infrastrukturë, në shërbime dhe sigurisht në çmime. Pra, Greqia ka qenë nga janari deri në prill, janë munduar disa agjenci turistike që të bartin turizmin nga Shqipëria drejt Bullgarisë, por kanë dështuar, sepse kërkesa e shqiptarëve të Kosovës mbetet Shqipëria atje destinacion kryesor, dhe ne si shoqat e turizmit të Kosovës dhe unë personalisht si një lloj ambasadori i turizmit shqiptar, po punojmë fuqishëm që Shqipëria të mbetet destinacion kryesor turistik jo vetëm për vitin 2024, por në vazhdimsi, fal ofertave tona që di kemi jashtëzakonisht atraktive për shqiptarët e Kosovës. Një gjë është evidente, shqiptarët e Kosovës ju duhet akoma të edukohen në aspektin turistik, të planifikojnë pushimet e tyre, që besojnë agjencive turistike, të bëjnë rezervimet me kohë, sepse çdo rezervim në momentet e fundit, në ditët e fundit, ka kostet më të lartë. Andaj, për një është shumë rëndësishme që ne të rezervojmë dhomat tona qysh në muajnë vjetora, apo i nërë shkurt mars, për pushimet në Shqipëri. Pra, këto vendet bukra, këto hotelet bukra, mos të lëmë pas dore duke u lëshuar vendet tjera apo pushuesve tjerë që vijnë nga vendet e Evropës, kur ne jemi gjatë gjithë vitit në Shqipëri. Edhe hotelet atje duhet të kenë parasysh që pushuesi i Kosovës është 24, 7 apo 12 muaj të vitit në Shqipëri dhe duhet mbajnë dhoma rezervë për shqiptarët e Kosovës. Zoti Kurtisha, unë të falenderoj që ndave me mua këto informacione dhe ju uroj një sezon sa më të mbar. Faleminderit, bashkë inshallah do ta bëjmë më të mirën e mundur, do të punojmë më fuqishëm që turizmi shqiptar, mbar shqiptar të jetë në pikat më të larta edhe gjatë këtij sezoni turistik. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërruar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi të flasim sërish për sezonin turistik në pjesën e dytë të emisionit.